Vetëm 3 ditë pas tentativës për vrasje të Omari Glen Hoxhës, policia e Tiranës ka bërë të mundur identifikimin dhe arrestimin e autorit të dyshuar si dhe 3 bashkëpunëtorëve të tij. 3 ditë pas tentativës për vrasjen e Mariglen Hoxhës, i njohur dhe me emrin Lorenz, i cili mbeti i plagosur me një plumb në shpatull, policia e Tiranës ka bërë të mundur identifikimin dhe arrestimin e autorit të dyshuar dhe 3 bashkëpunëtorëve të tij. Pas operacionit policor të koduar Poker, u vunë në pranga Devis Rustemaj, 27 vjeç, i dyshuar se autori tentativës së vrasjes, si dhe 3 bashkëpunëtorët e tij, Klajdi Kodra, Igler Qose dhe Ardit Xheferi. Të ndaluarit janë kapur në qytetin e Vlorës, ku kishin ikur për të shpëtuar ndjekjes së policisë. Sipas uniformave blu, ngjarja ka ndodhur për motive të dobta, ndërsa si autori dhe shënjestra lëvizin me ato mjete respektive dhe autori dyshuar ka qelluar në ecje siper, duke rrezikuar edhe kalimtar të rastit. Sipas burimeve policore, autori dyshuar i atentatit Devis Rustemaj është i njohur nga policia e Tiranës, pasi 3 muaj më parë i ka shpëtuar një atentati në zonën e kinostudios në Tiranë, ku mbeti plagosur në këmbë. Gjithashtu, edhe bashkëpunëtori tjetër, Klajdi Kodra, është person me precedent të mëparshëm penal në plagosjen e vëllezërve Çullaj për shkak të një borxhi. Pas arrestimit, policia ka sekuestruar mjetin tip BMW X5 me të cilin lëvizte autori dyshuar, si dhe 3 telefona celular. Ndaj të ndaluarve janë ngritur akuzat e vrasjes së mbetur në tentativë, e kryer në bashkëpunim dhe përkraje e autorit të krimit.